Ministri i Financave, Arben Ameta, ishte në disa pika grumbullimi të produkteve agroindustriale në zonën e Kutalis në urën vajgurore. Në takim me eksportues dhe fermera, i tha se qeveria ka ndërmarë masa lehtësuese, duke ju përgjigjur edhe shqetësimeve të tyre. Ai tha se një masë e re që aplikohet është ajo për rimbursimin e TVSH-s brenda 30 ditëve, pa pritur për kontrollin tatimor. Ata që kanë volume eksporti mbi 50% të xhiros së tyre dhe nuk janë pak kompani, po janë gati 2000 kompani në gjithë Republikën e Shqipërisë, do të marrin rimbursim automatik brenda 30 ditësh pavarësisht nga kontrolli. Pra, nëse sot është që kur merr rimbursim do të duhet të kontrollohesh. E nga një herë do të duhet të rikontrollohesh. Në rastin konkret nuk do të kesh nevojë të presësh fare për kontrollin apo për rezultatin e kontrollit. Më një herë do rimbursohesh brenda 30 ditëve. Ministri Ameta e tha se skemat mbështetëse të qeverisë kanë nxitur prodhimin dhe eksportet. E mbani mend që rimbursimi imagjinar i TVSH-s në qeverinë e vjetër ka qenë 6% dhe nuk funksionoi asnjëherë. Sot rimbursimi i TVSH-s për fermerin është 20% dhe po funksionon drejt për së drejti. Së fundi të gjithë fermerët lejohen që të kryejnë pagesa kesh deri në 30.000 lekë dhe me bank ose post deri në 150.000 lekë. Pas ankesave që erdhën nga fermerët dhe eksportuesit, ministria u tërhoq nga vendimi ku i kërkonte sektorit të bujqësisë që çdo lloj pagese ta bënte përmes bankës.